Si kur më parë, numri i skuadrave shqiptare në vendin ton dhe rajon, të cilat do të marrin pjesë në Kupat e Europës për sezonin e ardhshëm, është më i madh se kur. Pas suksesit historik të tre skuadrave shqiptare të Maqedonisë së Veriut, Shkëndija e Tetovës, Struga dhe Shkupi, ekipeve të Kosovës, atyre të kategorisë superiore në Shqipëri, radhën për të realizuar takimin me historinë e pati skuadra shqiptare Mali të Zi, Deçiçi i Tuzit. Për herë të parë në historinë 95 vjeçare, kjo skuadër ka fituar të drejtën për të luajtur në Kupat e Europës, konkretisht në Europa League, pasi arriti të siguronte vendin e tretë në kampionat, pas barazimit 1-1 me ekipin e Petrovavit, mbrëmjen e së martës. Për drejtuesit kualifikimin e Europë, por dhe sigurimi biletës për në finalen e Kupës së Malit të Zi, është një arritje jashtëzakonshme. Kjo është fryti punës së paljollshme, fryti angazhimit dhe fryti mbështetjes të gjitha strukturatve të këtu edhe në komunë dhe donatorëve. Gjithashtu merita më e madhe u takon stafit teknik, pra trajnerëve dhe vetë lojtarëve që barrën kryesore kanë mbajtur mbi supë ata. Na bindi se erdhi presidenca e re, erdhën njerëz me ambicione, kishim sa lojtarë ta gjithë që janë kanë tash që janë aktual, gjithë ishin klube tjera, nuk ishin në klube tona, kështu që i këthujem gjithë lojtarët vendash që janë kanë dhe i përforcuam, kështu që me siguri me i punë të mirë, me angazhime gjithëve së bashkut ja kem arritë sot medalje ekipin i Deçiçin Kupat të Evropës. Mirë po festa për kualifikimin në Europë, ja ka lënë vendin tashmë një tjetër objektivi historik, fitimi të kupës. Nuk është lehtë me luaj këtu, ka pak gola, luhet shumë fort. Me të vërtet një rezultat shumë i mirë. Ndoshta në fillim nuk e kemi pritë se do jemi në vend të tretë në fund të sezonit, por gjithsesi jemi të kënaqur shumë, masat kënaqur. Dhe masandej tash e kemi ndeshjen e fundit të finalen e kupës, aty shpresojmë se do triumfojmë. Mund të them se kjo është sezoni më i mirë deri tani që Deçiçi ka mund me bën me këtë ekip. Dhe që jemi shumë të kënaqur, përfundojmë në vendin e tretë dhe për 5 ditë kemi edhe finalin e kupës, të cilin pretendojmë se ta fitojmë. Në turet kualifikuese të Kupave të Europës, në sezonin e ri do të marrin pjesë gjithsej 11 ekipe shqiptare.